Shkolla Nënditore Publike në Im Baba Meto u dëmtuar rënë nga tërmeti 26 nëntorit. Dy kolonat kryesore në pjesën ballore nuk mund të rikonstruktoheshin. Për këtë arsye, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit realizoi shembjen e kësaj godine. Kur kanë kaluar 3 muaj nga tërmeti, ajo çfarë ka mbetur në këtë sipërfaqe janë gurët dhe shufrat e ndryshkura të hekurit. Drejtuesi i këtij institucioni arsimor, Xhevdet Hoxholli, thotë për Adrianet se aktualisht nxënësit janë të detyruar të shkojnë në shkollën e mesme Leonik Tomeo për të zhvilluar procesin mësimor gjatë orëve të pasdites. Ndërtimi i shkollës do të jepte zgjidhje edhe problematikave të tjera të krijuara si pasojë e këtyre lëvizjeve. Megjithëse punimet nuk kanë filluar, zoti Hoxholli shprehet se ndërtesa do të përfundojë në shtatorin e këtij viti. Aktualisht mësimi i nxënësve të shkollës Nëmi Baba Meto po zhvillohet në shkollën Leonik Tomeo. Mas dite, për kushtet që kemi, ashtu si e the edhe ti që nga tërmeti 26 nëntorit, shkolla rrofshua plotësisht. Zgjidhja e gjitha problemeve, problematikeve që krijohen nga kjo lëvizje e nxënësve, nga spitala për këtu dhe largimi tyre, e zgjidh vetëm ndërtimi i shkollës sa më parë. Për të nxitur këtë punë, ne kemi kërkuar bashkëpunime, bashkinë, por na janë ofruar disa studio të huaja, si një studio në Itali, e cila kërkoi të dhenat për shkollën për të hartuar një projekt. Edhe me sa kam informacion unë, projekti i shkollës ka mbaruar, ka ardhur në bashkinë e Durrësit, tani pritet që të bëhet procedura e tenderimit dhe të financimit të saj. Shpresojmë dhe kemi shumë shpresa që shkollë të mbarojë në shtator të këtij viti. 750 është numri aktual i nxënësve, ndërsa ndërtesa e kopshtit fillon të jetë funksionale pasi nuk ka pësuar dëmtime. Largësia me shkollën pritëse ka sjell edhe reagimin e prindërve dhe të nxënësve, të cilët mbeten në pritje të fillimit të punimeve, ndërsa rreth 60 prej tyre janë larguar nga shkolla. Sim këtu zhvillojnë rreth 750 nxënës. Kopshti është në vendin ku ishte sepse nuk është dëmtuar nga tërmeti, ndërsa nxënësit e shkollës nga klasa e parë deri në klasën 9 vinë këtu në këtë shkollë. Tash largime për arsye edhe të largimit të familjeve ka një pjesë, por domthon duke ndikuar edhe nga fatkeqësia e tërmetit, nuk është shumë masive, por rreth 56 nxënës janë larguar nga nëntori deri tani në total. Ndërkohë, drejtuesi i shkollës tregon se kanë nxënës të cilët si pasojë të tronditjes së shkaktuar nga tërmeti, kanë nevojë për asistencë profesionale që realizohet nga psikologët. Kanë nxënës, ka familje të dëmtuara, jo në shkallë shumë të lartë, ngërsime të isa zonat të tjera, sepse shumica e shtëpive në zonën ku është shkolla Nëmi Baba Meto janë shtëpi private dhe nuk kanë dëmtime masive dhe të thella. Megjithatë, disa nxënës janë edhe nga ana psikologjike kanë nevojë për mbikëqyrje dhe për trajtim nga ana psikologut. Dhe ne kemi psikologun e shkollës, kemi edhe dy psikologë të prurë nga Servi Çilleri në ndihmë të nxënësve që nga kjo periudhë e tanishme deri në qershor do jenë prezente në shkollën tonë çdo ditë. Ndërkohë kemi një mësuesë ndihmëse që merre me nxënës me aftësi të kufizuar. Kemi ja dy nxënës problematik në kuptimin e transportit të tyre, për arsye se njëri është me karrocë dhe nuk ka kushë bie. Kemi bërë disa përpjekje, por nuk e kemi zgjedhur përfundimisht që të kishte dikush që ta sillte në shkollë, se familja vet nuk e ka marrë përsipër dhe nuk ka mundësi. Shkolla Nënditore Republike në Im Baba Meto është e ndërtuar në vitin 2008. Ajo është ndërmë jetë shkurtrat në qytetin e Durrësit. Me njerë pas 26 nëntorit, u bë pjesë e timeve, por përgjithësia nuk është konkretizuar në emre konkret. Si përfaqe, është eshuar plotësisht, ndërsa nuk ka një datë të përcaktuar për nisjen e rindërtimit të saj.